Ulu bisedon me të. Doja vetës 15 minuta. Ankoju atij. Ankoju thuj, kam shumë borxhe, Zot, s'po di qysh me ja bo. Ankoju atij thuj, Zot, s'po di qysh me ja bo me familje. Ankoju atij thuj, s'po di qysh me ja bo me shokë, me kolegë, me punë, me jetë. Ankoju. Se ki, ki kujt me anku. Ai t'i shton dashuritë. Ai t'i drejton rrugët. Ai t'i prin rrugëve tua. Ai nuk të len. Ai t'i don. Ai kujdeset. Ai merakoset për ty. Ai edhe të sprovon, edhe ju dhimesh atij. Edhe të bën zgjidhje. Edhe të bën zgjidhje. Edhe të sjell alternativa. Ai ka planet e hazërta për ty. Veç ti përkujdesu edhe të njëjtën kohë rri gati asaj çka mundesh ti me bo. Ai të jep mundësi, ai e ka emrin El Muhejmin. El Muhejmin është ai që të kontrollon edhe të rrin gati. Edhe të sjell zgjidhje kur ti je ma së ngushti. S'e pret hiç. A s'e pret Kur dorëzohesh. Dhe prap, nëse je, amo je i pështetur prej mua, edhe nuk të vjen zgjidhja e tij, prap e keni zgjidhje. Të merr.